A është vendimi drejt që Sali Berisha të jetë pjesë e listave të PD-s për zgjedhjet e 2021-shit, Jozefina Topalli jep përgjigjen e prerë. Ish kryeparlamentarja Jozefina Topalli teksa bëri përgjegjës bashën për gjendjen në të cilën ndodhet Partia Demokratike sot, foli dhe për zgjedhjet e ardhshme. E pyetur se a është i drejt vendimi që Sali Berisha të jetë pjesë e listave që Partia Demokratike po harton për zgjedhjet e 2021-shit, Topalli dha një përgjigje të prerë. Unë nuk e dëgjoj shumë të them të drejtën. Unë jam sot me ju, për të folur dhe për të paralajmëruar se të tre, Basha, Rama, Meta. Këta po mbrojnë sistemin e tyre, treshen e tyre të korruptuar, ndërsa për Zotin Berisha mendoj se ai e ka bërë vazhdimisht betejën e tij kundra qeverisë. Mendoj se beteja duhet të jetë më e gjerë se kaq, është shprehur ish kryeparlamentarja Jozefina Topalli.